Pulsin në ekspansion të mesjedës që zdojnë të tja dite për dalime etnike, Selaniku konsideroi si qyteti i fronit. Këtu në Selanik u fortifikua perandori Bizantin, Manueli II, paleolog, dhe nga këtu a ju bëri qëndres vërshimeve aziatike në shekullin e 15. Për grekët dhe gjithë ortodoksët, jo vetëm grek, si vënd preje edhe venerimi i Shëndimitrit, Selaniku është emëruar qyteti ortodoks. Hebrejt e kanë quajtur Selanikun mëmën e Izraelit, ndërsa Frank Bardhi shkoi deri aty sa në fjalorin e tij të famshëm të 1636-s e quajti Selanikun qytet të arbrit. Po për ne shqiptarët, Selaniku mund quaj padyshim qyteti mundësive, dhe historia e atij sot për ne mund quhet një libër mësimi për si duhet jetë e ardhmja e përbashkët e shqiptarëve, e grekëve dhe të gjithë atyre që kanë pasur bekimin të lindin në ndjellin e Evropës. Mos e harroni asnjëherë se si të gjitha etnitë e tjera që e kanë populluar dhe e kanë bërë Selanikun atë botë më vete plot fuqi të rejsen shekuj, ne kemi këtu edhe muret tanë të lotëve, ne kemi këtu edhe dëshmorët tanë. Vërtet s'ka mbetur më asgjë nga varrezat e hershme shqiptare të këtij qyteti, por i pashlyer do të mbetet në jetë tjetëve gjaku i dëshmorëve nga dy skajet e gëgriz dhe toskriz që u martirizuan në këtë qytet. Dhe nëse shteti shqiptar është kujdesur në të kaluarën që të riadesoi eshtrat e asan Prishtinës nga Kosova dhe Themistokli Gërmejt nga Korça, i paskalitur ka mbetur akoma memoriali një tjetër korçari, Spiro Kosturit, një ndër ata të shkëlqyshmit e trungut ton, të cilin komuniteti i sotëm shqiptar i Selanikut në radhë parë nuk mund ta lërë në harres, dhe për cilin çdo shqiptar i Selanikut duhet ndjehet shumë krenar. Me Stambollin dhe Bukureshtin bashk, Selaniku formon dhe një trekëndësh të artë të lulëzimit të letrave shqipe dhe të misionit gati fetar të rilindjes sonë kombëtare. Ishte koha kur shqiptarët që merreshin me politik nuk linin pas kulturën dhe kultivimin e qytetarisë. Këtu me shtypshkrojnë mbrojtësia të Kristo Luarasit dhe me botimet e shumta të tij. Këtu edhe me bekimin shpirtëror të një personaliteti si Galaktion Turtulli, i vetmi oshënar shqiptar në lavrën e madhe të malit Afos, jo larg Selanikut, i cili vdiq duke përshpëritur duajen e dhënë. Këtu edhe me çetën e studentëve shqiptar të Selanikut, e cila zuri fill në bankat e shkollave të këtij qyteti dhe ka mbetur çuditërisht shumë pak e njohur. Por habitesh kur mendon se emrat e antarëve të saj janë gjendur bashkë në Selanik në vitin 1912. Ali Fortuzi, Bilal Nivica, Dervish Hima, Qazim Puto, Bedri Toptani, Jonu Stafaj, Sali Gjuka, të mbështetur nga një tjetër shqiptar i madh, po dhe ai i harruar Zia Dibra, këtij qyteti të mundësive, gjithmonë i rrezikuar nga zjarret, si një zjarr për shembull i vitit 1917 që rrënoi aq shumë sipërmarrje shqiptarësh bashkë me të tjerët, ishte, siç u thash, një shqiptar, ai i cili i shmangu zjarrin më të kopshëm, zjarrin e luftës, që qytetit mund i kishte lënë
stigmatat pashlyshme. Ishte koloniari Hasan Tahsin Pash Mesareja, komandanti i fundit Osman i Selanikut, që në vitin 1910 luftën e shfarrjes mes ushtarëve të tij dhe grekëve në afërsi. Ai e duke u amohuar që dhe sot e kësaj dite shohin tek ai një humanist dhe një njeri të drejtë. Drejtësi, pasha i shqiptar i dha Selanikut të vazhdonte jetën e qytetit mundësive të paqes dhe jo të shkatrohej e të kthehej në qytetin e fantazmave të luftës. Po sa e sa shqiptar pa emër të shkruar apo dhe me emër të fshirë t'i nxisht në librin e historisë e panë dhe përjatuan Selanikun si një qytet mundësish. Po thuaj se e tërë të skria dhe po ashtu një pjesë e mirë e shqiptarëve grek. E me sa syresh është krenuar vetë Selaniku deri dje. Sot këtë nuk e dim, s'mund ta thot askush. Prandaj dhe shumë kush në ditë të sotme mund të mendoj se prania shqiptare këtu ka qenë dava mira e mira anonimësh të punëve të vogla, që gjithsesi dhe ata nuk mund të shpërfillen në asnjë mënyrë. Sidoqoftë, unë nuk kam ardhur këtu që të ripërtyp bashkë me ju historinë e jashtëzakonshme dhe posaçërisht komplekse të këtij qyteti. Në funksion të kurfar qëllimi politik, larg qoftë, dhe në asnjë mënyrë në kërkim të ndonjë kundërshtie të radhës për këndvështrimin tonë të historisë. Përkundrazi, me gjithë sa po them në homazh të një pjesë të varrosur apo të hedhur si prapa krave të historisë së marrëshme të qyteti, historia e një Europe pararendse e Europës bashkuar të shumë shteteve dhe gjuve, është pikërisht domosdoshmëria për ta parë historinë me sytë e të ardhmes së pandashme mes Shqipërisë dhe Greqisë. Ku ju, shqiptarët e Greqisë, ashtu si dhe grekët e Shqipërisë, jeni thelbi brenda bërthamës pandashme të një fqinjësie e cila duhet jetë burim miqësie, jo konfliktesh. Burim fuqie të përbashkët, jo karsillëgjes ndaj njëri tjetrit. Burim partneritetesh në çdo nivel, që nga niveli i fqinjve në një lagje deri në nivelin e qeverive, jo sebepesh për ngërçje mes njëri tjetrit që pastaj i paguajnë të gjithë qytetarët e zakonshëm të dy vendeve tona. Dhe prandaj sot, në vend se sa të çuditemi që rallë në mos asnjëherë zihen me gojë si përmarsit me nam shqiptarët Selanikut, godet, avramushët, balaurët, turtullët, antoniadët, qelot e leskovikut dhe shumë të tjerë, për më tepër të gjithë këta të përfshirë në lëvizjen tonë kombëtare, dhe cilve pikërisht për këtë kujtesa jonë i detyrohet dyfish, ne duhet frymëzohemi dhe të përpiqemi që marrëdhënies strategjike të shekullit 21 me Greqinë të japim të gjithë shanset e një potenciali të madh ende të paçliruar të bashkëpunimit dhe bashkëveprimit dinamik mes dy shteteve tona. Ka boll arsye historia e fqinjësisë në Europë,
në Balkan po e po, për t'ja filluar avazëve të vjetra të shkuarës kush keni qënë ju e kush kemi qënë ne, të cilat nuk qojnë asë gjëkundi, madje më keqë akoma, qojnë në hapje problemesh bilaterale që bëhen gur dhe gropa në rrugën europianet vëndeve, e cila duam zduan, është e pandashme